Sara Hoxha zbulon detajet nga zënkat me Olta Agigjarin në xhirimet e filmit. Nga një influencer, blogere si për Marsi, Sara së fundmi, po provon vetën e saj në aktrim. Sara Hoxha është një emër mjaft i njohur në botën e medias, kjo sepse ajo ka krijuar një komunitet mjaft të madh dashamirësish në rrjetet sociale. Sara është një blogere dhe influencuese kryesisht në Instagram dhe TikTok, e cila prodhon content mjaft cilësor për ndjekësit e platformave. Gjatë xhirimeve të filmit në kuadër të dashurisë, u krijua miqësia e Sarës dhe Olta Agigjarit, të cilat me anë të postimeve në Insta Story na tregonin se kalonin shumë kohë me njëra tjetrën. Në një ask ditën e sot, me ndjekësit e saj e kam pyetur Sarën nëse e ka patur zënka në xhirimet e filmit, dhe Sara ka postuar një foto të saj dhe Oltës ku ka shkruar: "Sa të duash, por duheshim për të krijuar gjendjen e duhur."